Ai është futbollisti I parë shqiptar që ka nënshkruar kontratë me Dinamon e Bukureshtit. Shumë arritje dhe dështime nga atëherë në rezultate për ngjyrat kuqezi. Sulejman Demollari tregon ndryshimet e futbollit shqiptar ndër vite. Ka lëvizje për mirë, duke parë edhe investimet ose edhe prurjet, themi edhe në infrastrukturë që kanë ndryshim, po gjithmonë lënë edhe për dëshiruar të themi për një futboll të niveleve të lartat. Ai sa ka evoluar, ai çka dhe për të përmirësuar, shprehet legjenda e futbollit shqiptar. Për të pasur rezultate pozitive, duhet një bashkëpunim më I gjerë. Infrastruktura e klubeve e përdëshiruar, klubet të mendojnë që pran tyre të afrojnë sa më shumë njerëz profesionista, sepse ato do të angrejnë edhe nivelin e vetë klubit, të vetë lojtarit dhe vetë objektivave që këtë klubi. Bashpunimi ose bashkëvepimi edhe me qeverin që të jenë në të mirën e sportit dhe akoma nuk po nxjerrim si që ishte rasti I ligjit të sponsorizimeve. Teksa flasim për futbollin e asaj kohe, nuk ka se si të mos përmendim Dinamon e ti, që sot nuk është në gjendjen që ai do donte ta shihte. Nuk është e bukur edhe për vetë futbollin, për vetë kampionatin, për vetë superior që prapë të largohet një ekip elite. Dëshiroj që si ke investimit, por edhe nga ana teknike të jenë sa më profesionista, njerëz që e mendojnë ose njerëz që e shikojnë Dinamon të japin maksimum të angrejnë aty ku e meriton. Përsa I përket talenteve të reja dhe dëshirës për të luajtur jashtë, përish mes fushorin shqiptar, këtu luaj një rol kyç klubet. Klubet bazën e tyre duhet ta kenë ke akademia e tyre. Po investuan dhe ke akademia, do jenë edhe prurit edhe e ardhën edhe perspektiva dhe e talente do jenë pran klubeve tyre. I huaj kur vjen duhet bëjt diferencën me themi me lojtarin vendas, I ikën ajo dëshira e të rinjve që shikojnë një jo perspektivë këtu dhe mendojnë për largimin. Emocionet kur një stadium I tërë thërret emrin tënd, të ngulitën në zemër dhe nuk harrohen kollaj. Dita e largimit, dita e lamtumirës nga futbolli, është shumë prekse për mua. E kujtoni? Ja, dhe të shikë bëjme emocionë. Sulejman Demollari është larguar nga fusha e blertë, por jo nga futbolli shqiptar. A I sot punon si specialist në federatë.